Schon dit het zilver, dat je weet de rollers, die type Gigi Pütjes, adin donjere me konfirmu adresën e Kosovës edhe ID-në PayPal. Kodës e mënyra e parë që unë do t'jo të regojsh është sa përket quat PayPal Extra Mastercard, ku ju mund të aplikoni drepe drejt në PayPal, do t'alo linkun poshtë vidës të më hongë, klikoni dhe mund të aplikoni për një kartel nga PayPal. Pro, PayPal ka mundësi që t'ju kryoj kartelen e kompanisë vetë dhe t'ju dregoj në shtetin ku ju gjindeni. Provoni në këtë mënyrë, dhe me thonë, nëse merë një këtë, atëhere mund të merë një pagesë, nuk ka nevoj edhe konfirmimi, dhe me thonë, të PayPalit. Edhe du t'ju spjegoj me tuti, kur ju i merë një këtu, du t'ju spjegoj edhe si ta konfirmoni këtë kartel, që të merë një, të paguni diçka drejt për drejt nga PayPal, apo edhe të merë një të hula nga kompani ndryshme kur ju punoni online. Procesi i dytë është se ju mund të verifikoni atë nga gjerëllogaria juaj. Njëra prej tyre është edhe Raiffeisen Bank, që besoj që kjo mundësohet. Kur vijet të shteti, mund të zgjedhni shtetin Albania. Nëse ju keni problem për ta përdorë, dhe me honë, numër celular, që ta konfirmoni këtë, atëhere nuk është edhe vështirë, dhe mund të merret një numër celulari në shtetin shqiptar, edhe pastaj të përdorët ajo për ta konfirmuar këtë. Ose për ndryshe, kontaktoni edhe në forume ndryshme, ka persona që mund ta bëjnë këtë për ju. Ndoshta mund t'i marrin një shumë të holla të vogla, vetëm për ta konfirmuar, por ja vlen, domethënë nëse dëshiron ta keni një PayPal që hecën në mënyrë të rregullt, ku ti mundesh me marr pagesë ose mund të paguash diçka drejt për drejt nga PayPal. Ky është procesi, domthonë, i ose opsioni numër 2 që është shpreha, që ju mund ta përdorni Raiffeisen kur vihet tek shteti zgjedhja, kur të regjistroni në PayPal edhe vihet zgjedhja e shtetit, atëherë ju mund ta përdorni shtetin Albania apo Shqipëria, ndërsa gjitha informacionet tjetër e jep për Kosovën. Për shembull, nevojitet numri i shtëpisë, rruga, nevojitet kodi postor i atij vendi, shteti ku ju gjendeni. Në këtë rast mund ta zgjeni Albania, por e shkruani më poshtë, domethënë Kosova edhe vendi apo shteti ku ju jeni, qofshin në Prishtinë, Prizren, Pej apo vende tjera. Edhe në fund fare, domethënë bëni submit aplikacionin ku aplikacioni shkon për verifikim. Besoj që edhe letra nuk mund të vënohet, por do t'ju vije në destinacion ku nëse PayPal dëshiron ju ta verifikoni edhe adresën shtëpisë, atëherë ju dërgojnë një PIN, por nuk besoj që do të vije deri te ajo. Opsioni më i rëndësishëm që PayPal dëshiron që ju ta verifikoni është mënyrën e shtimit të pagesës tuaj, domethënë me gjirollogari. Prandaj, nëse zgjedhni këtë PayPal Extra Mastercard, ku mund të aplikoni, atëherë nuk keni nevojë. Kartela tjera, por mund të keni vetëm këtë. Edhe thot, you must have one account with PayPal in order to apply for a PayPal Extra Mastercard, ose Master Account. Duhet të keni pa theter po atë një logari me PayPal. Logaria shumë e thjeshtë, dhe më honë, shkoni në sign up, plotësoni formularin, si që ju thash, dhe më honë, duke shtu e emrin, tu e mbi emrin, adresën, në fund fare, submit e aplikacionin e logaria konfirmohet. Llogaria do të thonë krijohet, ku do të konfirmohet përmes emailit, do të thonë që ta verifikoni edhe emailin që ju keni jap me PayPal. Pas verifikimit ju lejoheni që të kyçeni këtu, edhe pastaj mund të aplikoni drejt për drejt për këtë kartelë. Pas aplikimit vonohet disa ditë, mund të them ndoshta edhe jo, varësisht prej destinacionit, vendit ku ju jeni. Ju vije kjo Mastercard edhe ju mund ta përdorni kjo drejt për drejt në PayPal. Shumë e thjeshtë, domethënë edhe nuk ka punon ose funksionon e ngjashme sikur të ishte Pioneer Card, por kjo PayPal domethënë është edhe më sigurt dhe më mirë, mund të them lirisht se sa Pioneer. Prandaj ja vlen domethënë ta aplikosh drejt për drejt edhe në PayPal. Këtu janë ato pikat që vijnë ndërmend deri më tani, pra janë dy procese. Njëri proces nëse dëshironi të aplikoni drejt për drejt me kartelen e vendit që ju gjindeni. Këtë rast, Raiffeisen kam dëgjuar që jashtëzakonisht është e mirë për këtë raste. Edhe mund ta konfirmoni duke zgjedhur shtetin Albania edhe ti
do me hon shkruani vendin pastaj Kosova edhe qytetin që ju jeni, ku dipostori ati vendi, që nëse letra vije në Shqipëri, atëre pusta shqiptore mendoj që shumë nga ta e din që letra është dezignu që të shkoj drejt për drejt në Kosovë, jo të jetë ato në Albania, pra da ju a dërkon, ku dhe posta Kosovës besoj që jenë të njofë me këtë rast edhe do ta dërgoj letën drejt për drejt në shtepin tuaj, ku ato mund të konfirmoni. Po besoj që nuk do ketë nevoj me që ta konfirmoni adresën tuaj në PayPal, por konfirmimi më i rëndësishëm që është në PayPal është përmes kartelës. Kjo është ajo njëri prej opsioneve, ndërsa opsioni i dytë është ta vetosh gjithë këtë edhe të fillosh të aplikosh për Extra Mastercard nga PayPal. Nëse arrin që PayPal do të thonë ta krijoj kartelën dhe t'ju a dërgoj në adresën ku ju jeni, atëherë punët janë shumë e mirë sepse nuk keni nevojë ta përdorni asnjë bankë në Kosovë. Edhe ju them të vërtetën, nuk do keni më problem sepse kjo kartelë vlen jashtëzakonisht shumë. Kaq mendoj për këtë video, veç u mendova që t'ju shpjegoj në tërësi, domthonë këto procese të tjera, shkaloni që të merrni apo të fitoni domthonë drejt për drejt nga PayPal. PayPal sot është një kompani jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Mua më pëlqen shumë sepse ka disa website të ndryshme që posa i për informacionet, kur flas informacionet e kartelës tuaj, ata mund edhe t'i marrin, t'i stirë për dorën, apo të kryojnë llogari tjera në ato emra. Prandaj, e rëndësishme me PayPal është që çfarë do që ju bleni, nuk ka nevojë asnjëherë që t'ju jepni detajet e kartelës, por duhet vetëm të kyçni me PayPal edhe mjafton ajo. Nuk kyçni drejt në websajtin ku ju e bleni produktin, por gjithmonë ju dërgon tek veçfaqja e PayPal-it që ju të kyçni, pas kyçesh juve ju kthen drejt për drejt tek websajti ku ju dëshirojnë të blini atë produkt. Në atë mënyrë, do më thonë, gjithmonë PayPal e eviton që mos kyçni në websajtet e ndryshëm, po të kyçni gjithmonë në websajtin e tyre personal që është paypal.com. Kaq mjafton për këtë video, faleminderit shumë. Nëse keni komente, shtoni poshtë për pyetje tjera që dëshironi të dini. Faleminderit.